Hey goca, përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot është data 8 shkurt dhe unë e hap sot vlogon, sepse sot në mesnatë, në ndryshimin e datës, që është 9 shkurt, ka ditëlindjen gjysma ime, Amarildo, dashuria ime. Edhe për momentin ndodhem vetëm me Biroshin që po flen gjuhë. Amarili si është shoqja vet, Amarildo ka shkuar të shkojnë Kamilën të lozin top, se ka një ndeshje, dhe thash, ok, më që jam këtu, të hap pak vlogun, edhe të nisim një vlog. Ky vlog do zgjasin goxha, pasi ky muaj do jetë i mbushur plot me zhëra dhe me takime, dhe desha që t'ju marr të gjithë këtyre 2-3 javë që kanë ngel të muajit shkurt. Dhe kështu. Si jeni? Si ja keni kaluar? Qofse keni pyetje, ose komplimente, ose kritika të mirëfillta, ju pres në komente. Ne jemi mirë, përgjithsisht mirë, me uljet dhe ngritjet e çdo njeriu në familje, por që ecim përpara. Dhe po, tani do zgjidh që këtë koloshin e voçkël, edhe t'ja për të ngrënë, edhe të presim pjesëtarët e tjerë të familjes të na bashkohen. Sot kam bërë edhe një live, shkoni shikojnë. Jam kënaqur shumë, kanë munguar gjitha gocat. Edhe po. My look è questo, che mi vesh gjingse dhe një bluzë të kuqe. Edhe kaq. I ka të shi dhe shifemi në vazhdim. Mos harroni që të bëni like, subscribe, comment, bjepni dhe hype, dhe mos harroni të shpërndani këtë kanal, të bëni share. Shifemi në vazhdimsi. Mirë mëngjes! Nga data 9 shkurt është dita e ditëlindjes së zemrës time, Amarildo. Edhe ka shkuar të marrin gocën, unë jam këtu marr dushin, jam duke bërë drekën, dhe po, se kisha hapur akoma kamerën për sot, mbrëm i ruam ditëlindjen Amarilis, pastaj u shtrivëm për gjumë, pasi ishte vërtet tepër vonë. Edhe thash, okej, që marrë disa fragmente sot, i kam ordinuar një tortë, dhe po, është një ditë e zakonshme, por shumë e rëndësishme, sepse neve çdo ditë për ne është e rëndësishme, në momentin që jemi gjithë në shtëpi dhe jemi mirë familjarisht. Edhe t'i tregoj pak outfit check, sot kam veshur këtë bluzën pak të shkurtër, kështu, me xhinsat me shtat lart, jam pak kështu si xhyrat ngushta smeret vesh. Dhe po jam e lumtur sepse sot jam edhe në shtëpi, kemi dhe palestër dhe kështu. Fillojmë ditën me shumë happy dhe energji. Arlin e kam këtu që më shikon kukën, George, besoj mos ketë dhe copyright. Shifemi në vazhdim. E goca, jemi diku nga ora 6:30 se mas ditës, unë sa kam ardhur dhe kam marrë tortën e Amarildo. Nuk e pash që ishte... Abur. Do ta lëm në frigo dhe do ta nxjerrim diku tek 20-30 minuta para. Edhe do t'i këndojmë. Ne do të bëjmë fjallim. Shifemi me vonë sa Amarilis do këndojnë. Tanti auguri a te. Dopo un anno. Tanti auguri a te. Tanti auguri a babbo. Tanti auguri a te. Këndoj babit, mama. Shumë urime për ty. Shumë urime për ty. Shumë urime për babon. Ik të babon. Shumë urime për ty. Sofia babon. O babi, mendoj një dëshirë të bukur.
Spezza la candelina e pensa a un desiderio. Questo. No, non lo spezzare la candelina. Sì, che va spezzata invece. Ok. Io mi immagino, voglio che mia figlia diventa cantante. Anche. Si mangia! Gaga. Hi guys, sjeni? Si po kaloni? Mua sot më ka ardhur shumë dhurata nga shoqja ime në zemrës Migena, duke filluar që nga kjo urnaza, që është me hënën edhe me një djell. Këto vësët që kam vënë, këtë rob byshamin që kam veshur, këtë varsen me zemër këtu. Edhe shumë të tjera që avash besoj t'ja u tregoj të gjithave. Do t'ja pun pici, përshëndetje që këta gajsat këtu. No. Pshë? Tani do pici. Edhe Amarilesit i kanë dhuruar me Lodiku Megan këto kapsat. Këto. Edhe varsen që është shumë e bukur. Dhe Amarilisi është shumë e lumtur. Çfarë do t'i thosh Amarilis? Faleminderit shumë, ju kam shumë gjallë. Bëj një zemër. Sa herë që unë të bëj video, do bjerë qanga. Mirëmëngjesi nga e hejntja ime mora lule, morin pa gjingse dhe një për i shtëpi. Juve, si jeni këdirë, si jeni, që do bëni sot është e hejntje, ne jemi në shtëpi, unë për pak sa të zjojt Arli, do shkoj në posta të njës një porosi të Migenës edhe disa gocave që punojnë të fabrika Migenës, edhe si që dëgjoni, nuk është se jam tamam mirë, kam një grip, më ka ikur zëri, kam pak dhimbje fyti, por shqyqyr zotit janë mirë fëmijët edhe Amarildo. Kam veshur kostumin që më ka sjell Migena dhurat, edhe tani po iki në shtëpi. Ka filluar të cërkojnë, po bie si shi. Lule di mora të bardha sot, siç kam edhe shpirtin.
pak i vura aty edhe pak aty, kështu duket. Tani pasi të zgjohet Arli do ndes edhe pshesën me korrent, do ndes robotin këtu. Do ta ndesim së bashku. Tani duhet ju tregoj duke i veshur një palë gjinse që kam blerë, janë shumë komode për dita, për në punë se janë shumë gjinsi but. Kush më zhua mua? Kush më zhua mua? Kush? Kush? Okej. Po bicikletën atë i pishate, ja hapën atë çumë atë. Tu. Do ta hapën ata. Arli. Tu. Shpirti. Shebone. O burri, çush është me gruan në shtëpi? Ma lashe strari, nuk durohet. Ola, qa të bërë, Ola? E shikoni mi goca, Itali, po, dru, si Shqipëri. Po se arron shqiptari zanatin. Sa ka marrë në shtëpi, se qova prosin e migjenën si që thash, dhe një diki lartë. Në gjove, ta kështë marrë mendja në Itali, qa je drua? Qa Lidja? Shiko qik. Ola, më shiko qik. Ja vazhë të një më kem. Mbas gjitha gjërave që kam bërë, kam harruar t'ju tregoj xhinkset që bleva. Këto janë xhinkset që bleva goca, dhe më pëlqejnë shumë se është një xhinks shumë i butë, shumë i lehtë, elastik, ka këtë lloj ngjyre dizajneri, rrin shumë bukur, nuk janë dhe me shumë shtat lart, janë kështu nga fundi, as gjëra të ngushta, por janë shumë komode për përdita. Hi guys, mirëmëngjes. Unë edhe Arli, është ora 12 fix, si që nëgjoni edhe nga kampana, po bëjmë një shëtitje dhe po shpëtzojmë ditën sot që është fantastike, s'ka pikën e res, shikojeni, edhe bëjmë gjelo me birin. E goca, unë dhe Arli kemi arë të shtëpia, Arli po ham buk thatë që na i ka dhe nëna, buk e bërë nga shtëpia. Edhe po presim babën dhe dadën këtu te Kançeli. O shpirti im të vdek shumë për ty në gjëve. Koha sot që ka fantastike. Jo mami, jo nuk vin këtu. Si është të dali, nuk vin këtu. Edhe do rim shumë kohë jashtë sot. Po thjesht se do kalojmë ditën jashtë sot këtu. Do vinë edhe dada. Edhe do kalojmë shumë kohë se koha është fantastike. Hey guys! Jam këtu, sepse sapo kam ushqyer të gjithë familjen time, Amarildon, Bajzën, djalin, po jap tani djalit pak perime, patate, karrota dhe mishpule. Dhe gjithashtu kam bërë edhe gati darkën, një tavë me patate me karrota dhe me kokë shapule. Është në furr. Do fus një lavatrish me rrobat e Arlit, edhe kohën e kemi kaq të bukur sot sa që do vishem, do sistemohem, do bëj disa foto që t'i kem gati për nesër që është Valentini. Edhe do rri për jashtë të harxoj pak kohë me fëmijët e mi. Shpresoj shumë që të mbarojnë herët punë dhe Amarildo, se punon me vllajën tim. Edhe shpresoj shumë që të marrë shpejt që të kalojmë pak kohë bashkë, të bëjmë një apericena gjithë si familje, këtu në qendër. Edhe kështu, këto janë. Update i sotëm. Qifemi në vazhdim. Jam me byroshat e mi, që pëjkim një gjiro nga nëna, se babon Amarildo e kemi akma në punë. Se kemi dhe Amarilis në shpi,
Është e premte mas ditësh, ora. Se di se është ora, me thënë drejtë, më duket se ka vajt 4. Darkën e kemi të bome. Boma. Është të në kina mami. Hi guys. Që ke për të thënë gajzve ti? Hi guys. Oh, sì, c'è una macchina. Una macchina. O jeta. O arë, apo qik. Apo qik ka pata. E? O lash. Lash. U lova. O burre. Burr. Nesër është shumë Valentini. Nesër. Ola. Nuk kalohet kështu o burr. Nuk kalohet kështu o jeta. Që është kjo o gur? Unë nuk kam ditë lindje që thua o guri. Shumë Valentini festohet, qëtë gruaja një dark për jashta, i blien trëndafila të kuq, i bliet një fustan një kuq, që ta veshin, kalon një mbrëmje të këndshme. Si, auguri thot. Kjo është perla e vitit, auguri thot për Shumë Valentini. Mami, andiamo al bar che aspettiamo Bobby al bar? O moj, ti do ikësh të ginnastika, moj, të bë? Sì, dopo c'è tempo. Cosa c'è tempo, Anna? Arli, ku ke i për ti mami? Ka 2 si është koha aty lartë. E freddo apo kaldo? Së që ke mirë ti dhe baba, thot. E dini juve që këta të ujorit janë romantiko brenda dhe nuk e shprejnë. E marrë romanticitetin për brenda, e mbaj për vete, nuk e shprejnë asnjëherë. Edhe çdo gjë e bëjnë me vepra, jo me fjalë, ta dini. Njerëz jemi këtu. Wow, che bello. Edhe duam të flem, po s'flem dot. Ciao. Guys, nesër unë dhe mam dhe bëjmë skincare. No. Che bello, morbidissimo. Morbidissimo. È la mia pancia, io. Oh, non so tu. Tancione. Kolla, mama. Për gjithë ju që pësni kush është Shën Valentini im, im janë këta 2. Adesso giochiamo con lui. Janë ju. Tu. Unë jam një present. Dhe që do thotë në English present. Do thotë që jam një dhurat. Ti qatë të lafet pistatira, gabim ashtu. No ti mi fedare. E kjo është nostro. Ky është dhurat. Amarilisi, kur linda Amarilisin, ishte fëmia që ishte aq e bukur, aq perfekte, sa që thash okay do bëj një tjetër. Po kur bëra Arlin, pastaj thash o bo tash me kaq se vallai. Na i hoqi dëshirën për të pas tjerë. Mi amore, morbidissimo. Mi amore. Që si është ullër? E vide bello. Kush e ka mamin? Babi, dada apo Arli? Ti. Unë e ka mamin, e? Siete bello, morbidissimo. E ka mui mami. No io. Ti che babi, non che mamma che non Non è bello. e ti babi Come non è bello? Mio marito è bellissimo. No, non è. Tu sei bellissima. Io sono bellissima e grazie, ma anche il babbo è bellissimo. Tutti sono bellissimi e il bello non Babbo? è fuori, il bello è dentro. Ascolta, il babbo è super bello, mamma mia. Mami,
bellissimo, non scherzare. No, gli sto dicendo lui che è bello, babbo, mi piace lui. Certo, ti sei sposato. Non ti tifo il babbo. Mamma, se pubblicò. Perché lui è geloso, perché lo vuole da solo la mamma. Lui vuole che io dico che bello il mio bambino. No. Bello il babbo allora. Vai. Vai il mio Goga. Nato njerëz, shikojmë Dai, nesër. mirë. Ai, Lera giù pantimetri. Adesso ti do salita. Kemi një maçok këtu. Shikoni. Si duke. Le mamma. Arli, the qik natën, gajzve, natën. Sa Goga. The qik natën. Goga. Ah. O, bo. Natë. Dai. Shikojmë nesër. Good night. Buonanotte, good night. Buonasera. No. Buon
Happy St. Valentine. Happy vetë. Urime. Që së dhe urime. Ju bëjnë mirë kafe njerëz. Kështu fillon shumë Valentini jonë. Duke pirë kafe së bashku. Edhe ja goca, kam blyer kokën. Edhe siç e pat, u zgjova në mëngjes, pivëm kafen së bashku me Amarilda, shkova te halla të luaj flokët. Tani për pak do t'i laj, edhe më pas do shikoni se çfarë outfiti dhe looku do kem për sot ditën e Shën Valentinit, edhe sot do ndodhe një diçka shumë e bukur, shumë pritur, që do të ndaj me ju në një moment të dytë. Eccoci qua. Ja ku jemi, guys. Sa po kam mbaruar, le të themi, të bërit gati. Kjo është një fustan i zi i gjatë deri në fund këmbëve. Kam bërë pak make-up edhe jam gati për të festuar ditën e Shën Valentinit. Juve si po e festoni? Ma lini të shkruar në koment. Dhe shifemi në vazhdimsi. Hi guys, është ora diku 5, 6, nuk e di. Po pres që të vinë Amarildo edhe të dalim një xhiro. Ju çka keni bërë, si e kaloi Shën Valentinin? Unë e kalova shumë bukur dhe Shën Valentini im është thjesht për ditëshmëria dhe kjo është akoma më e bukur sepse do të thotë që neve kemi Shën Valentin ditë për ditë dhe jam e lumtur se mbi gjitha jemi gjithë në shtëpi, të tërë mirë dhe ku ka më bukur. Plus sot kemi dhe Big Brother edhe okay. Kjo është update-i për momentin. Juve qa bërët, dua që të më shkruani në koment si kaluat Shën Valentini. Le të jetë komentet gjata i bëni, por ma tregoni si keni kaluar ditën e Shën Valentinit. Si e perceptoni ju këtë gjë? Atëherë guys, unë kam ardhur tek Media World, sepse do blej një diçka, por në të vërtetë është dhurata që po më bën Amarildo. Pak Amarildo, pak vllaim, pak unë, pak gjithë për Shën Valentinin. Hi guys! Përshëndetje nga e diela ime. Unë jam këtu që kam bërë punët e shtëpisë, bëra një lavatrice, punët e shtëpisë. Dhe tani jam këtu në shtëpi me kolopuçat e mi. Amarildo është poshtë që po pastron makinën, edhe kështu është e diela. Nesër do ikim tek spitali sepse Arli ka një kontroll rutinë të zemrës. Dhe kështu, do t'i marrim me vete. Opa, sa rëndon, piqoni. O piqoni, e bërë buri mas. Edhe po, guys, tani kam për sistemuar pakës gjërat e punës. Ta marri le studio, edhe desha t'i sistemoj qik që të di se çfarë më mungon dhe çfarë jo, duke qenë se ordinimet vazhdojnë. Edhe po, sot mami dhe babi dhe vllai kishin dalë në qendër tregtare duke qenë se ata në datën 18 udhëtojnë për Shqipëri të 3, sepse gjyshi im bën një vit që mungon edhe do udhëtojnë drejt Shqipërisë, edhe kur kishin qenë në qendër tregtare kishin marrë dhe mua këtë bluzën dhe është një nga ato bluzet që super dashuroj. Proprio e dashuroj këtë bluzën, se janë ngjyrat, pastaj e bler nga prindrit e vllai im. Pastaj dje ka ndodhur një diçka. Amarilis, mos bëni ashtu. Dje, nëse ju kujtohet një fragment, një cobës që unë kam shkuar tek Media World, kam shkuar sepse dhurata që donte të më bënte dje Amarildo mua për Shën Valentinin ishte iPhone-i. iPhone-i, mirë po jo iPhone-i 17 Pro Max, sepse nuk mundem goca, nga ekonomia që kemi momentalisht nuk mundemi. Nuk mund të shpenzoj 1.700 euro telefon, edhe pse do ta bëja me këste, por prap gjithsesi lekët që do ikin nga xhepi jon janë. Që kështu thash, të shkoj dhe të shikoj iPhone 15, duke qenë se ishte diku te 400 euro dhe atë do ta bëja me këste, por 400 euro me 1.700 euro është diferencë e madhe. Kur shkova atje, mora në telefon vllajin dhe duke qenë se vllai im është një përdorues iPhone-i gjithmonë, ka pasur gjithmonë iPhone-et e çdo viti. Ai mora në telefon dhe i thash, çfarë më këshillon?
Dhe duke qenë se historia e iPhone-it është një histori shumë e gjatë që vllai im ma ka premtuar mua shumë kohë më përpara që do ta blej unë, prit, do vinë momenti, do ta blej unë. Vllai tim i ka ndodhur gjërat e jetës vet që ka patur ulje dhe ngritjet e veta dhe deri më sot akoma nuk më është bler ky iPhone-i. Nuk fajsoj asnjëri dhe nuk jam mërzitur me asnjëri sepse fundja fundit secili Arli mos bëj ashtu nëna. Secili e di vetë xhepin e vet. Shkoj di atje edhe isha gati duke marrë iPhone 15-ën, dhurat nga Amarildo. Dhe marr vllajin dhe them që kush mendon, si mendon, qysh tek, dhe i më thot, dhe një prehet në fytyrë dhe më thot, po unë çat kam thënë ty. Thash unë çam ke thënë ti mua? Që iPhone-in ta kam lënë unë si tip amanet, si tip ta kam premtuar, dua që ta çoj deri në fund këtë premtim, thjesht më prit pak sepse nuk është momenti. Dhe unë i thash, okej, thjesht mendova se nuk do ma bëje kur më iPhone-in, duke qenë se normalisht ka jetën e vet, do ndërton jetën e vet, do fejohet, martohet, fëmijë, edhe kështu sepse është një shpenzim shumë i madh. Sepse ai më tha që dua që të blej iPhone-in e fundit. Edhe u stepa dhe thash, okej, nuk po blej asnjë gjë, po kthehem në shtëpi edhe tani nuk e di kur qysh apo tek do ma blej iPhone-in vllai dhe do mblej atë të fundit. Dhe më tha që nëse del 18-a do blej atë 18-ën, që kështu kur ta blej do të blej të fundit. Dhe që thatë juve, ndodh në jetën time që kur duhet ma blejnë, duan të ma blejnë gjithë. Kur s'duan ma blejnë, s'ma blejnë asnjë. Dhe unë nuk thema në shtëpi, por Amarildo e bëri gjestin e vet, duke qenë se më tha po mund të shkosh të marrësh iPhone 15-ën e ke dhurat nga mua nga ana ime për Shën Valentinin sepse e meriton për çdo gjë. Domethënë, sidomos edhe për punën time ta marr Lile Studio që po bëja 2 punë, po xhestoja shtëpinë, 2 punë, punën tjetër, këtë ande palestre, kështu dhe më thaje e meriton. Edhe më shumë, por që ti e di që s'mundemi të bëjmë një shpenzim kaq të madh, duke qenë se kemi shumë shpenzime të tjera, siç ja përmenda edhe pak më përpara te udhëtosh nga këtu në Bologna, është shpenzim për ne, duke qenë se neve nuk kemi të mbuluar asnjë gjë. Edhe kështu njerëz, por që jam shumë e lumtur për njerëzit që më rrethojnë, duke filluar shumë nga familja ime, prindrit edhe vllai, dhe gjithashtu nga familja që vetë kam krijuar, nga burri edhe 2 fëmijët e mi. Këta janë dhurata më e bukur që unë kam në jetën time dhe jam e lumtur që i kam. Pastaj kam krijuar dhe një shoqëri shumë, por shumë, edhe e bëj kështu dhe bëj mashallah që mos ta marrim stysh. Një shoqëri shumë të pastër, shumë të mirë, që i kam njohur në rrjetet e mia sociale, por që më besoni që vërtet përtej atij telefonit mund të gjesh dhe mund të njohësh persona vërtet shumë me vlerë dhe me zemër të madhe dhe të pastër, dhe jam shumë krenare. Arli mos të bëj ashtu nëna. Jam shumë krenare dhe lumtur që pranë vetes kam mike si ju, si Miljena, si Griselda, edhe shumë të tjera prej jush, që jam shumë e lumtur që më rrethoni dhe qoftë me një mesazh keqtasie, si ndihesh sot, si janë fëmijët. Shumë faleminderit. Faleminderit të gjitha juve që e dini se kush jeni, sepse vetë ju më dërgoni një mesazh. Prandaj faleminderit shumë, edhe nuk di çfarë tjetër të them. Nuk e di sa e gjatë dhe sa e shkurtër apo nëse do ndahet në 2 pjesë ky vlog, por gjithsesi unë e kam nisur që para ditëlindjes Amarildos këtë vlogun, e kam nisur që në datën 8, që ishte data 8 në darkë, në 9 pastaj kaloi mesnata, erdhi ditëlindja Amarildos dhe sot që është data 15, edhe sot është ditëlindja e Rezit dhe unë përfitoj nga rasti t'i them gëzuar ditëlindjen. Jam shumë e lumtur dhe ndihem shumë e pasur në shoqëri që të kam miken time. Faleminderit, edhe të uroj 100 vite jetë, edhe të dërgoj 1000 përqafime, të dua shumë, edhe je një nën shembullore, je një mike fantastike dhe padyshim një femër yll, si Zoti ka ditur të pikturoj më së bukuri. Duke thënë këto, po e mbyll edhe shihemi në vazhdim. Duke qenë se do t'ju marr edhe nesër, xhirimet do jenë edhe nesër, duke qenë se si shoh ceka pak edhe më parë, do shkojmë për një kontroll rutinë të Arlit. Do t'i bëjmë ekografi dhe elektrokardiogramin. Që kështu
do t'ju updatojmë edhe për këtë. Që kështu patëm pak ditëlindje, Shën Valentin edhe nesër një apuntament shumë të rëndësishëm që është ai i Arlit. Por që unë jam shumë pozitive sepse di që çdo gjë do shkojnë mirë, di që çdo gjë do na thënë gjëra të mira, sepse Zoti përpara, ne mbrapa dhe unë kam shumë besim në Zot, kam shumë besim dhe tek vetja ime si nënë dhe kam shumë besim tek djali im. Shihemi në vazhdim, goca. Rezi, edhe një shihem zemër. Ne po dalim një xhiro, guys, se ka dalë dielli edhe të përfitojmë nga rasti, po dalim një xhiro në Iper Veronit. Si. Tani sa unica. Che belle le nuvole. Zemra ime. Si. Ami. Arli. O Arli. Kush ishte babi jotre? O Arli. Shiko çik mamin. Kemi ardhur tek Decathlon, sepse do t'i blejmë kësaj bukuroshes rrobe për gjinastika. Qa dajs? Po presim që Amarili si të veshin t'i provojnë rrobat dhe t'i kemë nga këtu. Ciao biri, o nic, o i butull. Ciao babo. Ciao. Hi guys. Që e vleve gruas për shumë Valentina. Që kërë një marë, se ke strete. Ha? Vero? Qa numër i morët jetë? Në më dorën nëra. Në më dorën sa të kalojmë rrugën, pastaj të lëshoj prapë. Andiamo veloce. O Arli, o Ami, beni 100 të dy. Arli bësh. I bërëm blerjet dhe për sot, guys, dhe jemi ujtë të marrë një kafe, fëmijët po lodhin dhe lodrat, Amarit dhe të kuptu që do merë kafe, edhe fëmijëve i morën ndonjë frape, unë bleva diçka tek Calcedonia, edhe kështu. Mirëmëngjes, sa jam ngritur, sot është data 16 shkurt dhe ne do të nisemi për Bologna. Amarildo ka shkuar të çojnë Amarilisin në shkollë. Sa të vinë, bëhemi gati, diku nga ora 9 do nisemi. Do t'ju marrim me vete. Nuk mendoj se do të marrë shumë gjatë, duke qenë se nuk është se ikim për qef. Kemi kontrollin e Arlit, që kështu më shumë do t'ju updatoj me fragmentet vockla. Por dua t'ju marrë me vete për të vetë me në arsye që e di që atje matan ka nëna me një problematik të afër ngjashme si që kemi ne me Arlin, edhe dua që t'jem sa më shumë motivuese që do të bëhemi të forta, do t'ja dalim edhe do t'jemi frymëzim për nënat e reja që sapo mund të kenë marrë vesh një diçka të tillë për fëmijët e tyre. Prandaj forca, nuk jam vetëm, fatkeqësisht, por dhe fatmirësisht, jemi një grup i madh nënash që përjetojmë çdo sekond jetës një gjë të tillë. Prandaj Zoti para ne mbrapa dhe të bëhemi të forta.
Kemi ndaluar pak njerëz, pina marrë dojnë cigaret, marrim në çika erë të freskët, jemi para kohë, në orën 11:15 kemi apuntamentin që kështu kemi ndaluar pak. Ani. Hajde ma. Përëm elektrokardiograme. Që në qavi vetëm qik, jo shumë qik. Tani do bëjmë ekografi, do bëjmë një foto zemrës. Ha, rrugullo qik fla. Hi guys. Hi guys. Po presim të thrasin që të bëjmë ekografin e zemrës, të marrim referton edhe t'ihem. Nuk është fatorie, po nuk ka fatorie. Nuk është e pari, do hamë shumë, nuk me fokacën në... O Zot, faleminderit shumë o Zot, shumë faleminderit. Zoti ndihmoft gjithë fëmijët, gjithë njerëzit e smur që kanë nevojë për ty o Zot, ndihmoj gjithë, amin.